Я ведь уж! Шмотуй! Шай! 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 Шай!
Dawaj, Jack! Ej, Jezus, spotykam z Jokie! Ja pierdzia krew, bo nam masz rum! Jebi! E ka marrë ato për i ringi bëjë s'ko gasë, pas ka lidhë i më s'kojë. Lani! Lidhë i s'ko gasë e më. E atë marrë më s'ma ljallë! Më s'ma ljallë! Dhe ka më më rejtë. E atë s'o kry! Lani! Sa rëmë të e kam bre? Pa! Sa rëmë të e kam? 4 minuta, dhe. Dhe? Jo 4 minuta, ose 3-4 minuta. Lani! Hecë e pindohë, lënë! Hecë! Jepi flakranë! Hecë e pindohë! Mësë të koqetë, jepi! Hecë, hecë, hecë! Shaj! Po, s'ka jam opësit! Va, jepi, lënë! Dar unë taj kamë, e? Lëni, bre, lëni! Po në apë ma shumë, vej! Kullin, bre, kullin, e! Hajde lëri ja bi. Si të tentuar për rrugën e fundit tani. Çe të marr? Ju e fort zuje. Si të tentuar? Jepi. Hajde lëri. Shoj. Jepi. Shoj. Jepi. Jepi. Hajde me gulën. Jo, jo. Jo, jo. Shoj. Shoj lëri. Ua, çaj pa të dashur. Ja të mërë, të më t'i kasërë! Së më t'i kasërë, në të mërë, më t'i! Më të mërë, se më gjujka si... si... fulla pa kërë i më gjujka! Si fulla pa kërë i më gjujka! O, kësër i është... Bravo! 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 Shaj! Shaj! Shaj, më t'i! A kikë lënë! Më të mërë, më t'i! Jan ai kika. Jan ai kika. Ej, runi funit lën. Hajde, jepi lën. Hajde. Jepi! Hajde, jepi! Yeah, come on, let's keep going.
Я бой фото да. Ну, ты же сукин, ну, да, сад. Обида, да, гриз, гриз. Я не знаю, как это делать. Я не знаю, как это делать.